Punimet për asfaltimin e rrugëve të brendshme në fshatin Zvezë të Bashkisë Maliq ka nisur, duke i dhënë zgjidhje një problematike të ershme të banorëve. Investimi synon të lehtësojë lëvizjen e përditshme dhe të përmirësojë kushtet e jetesës në këtë zonë rurale. Sipas kryetarit të Bashkisë Maliq, kjo punë është pjesë e një plani më të gjerë investimesh në infrastrukturën rrugore, i cili do të shtrihet edhe në fshatra të tjerë të njësive administrative të bashkisë. Jemi duke ndryrë në një rrugë të themi të brendshme, rrugë kryesore të fshatit Zvezë. Një kërkesë e banorëve prej kohësh do të po sistemohen ujërat e shiut, do të mbyllet asfaltimi komplet në gjithë gjatësinë dhe po shikojmë që të vazhdojmë edhe me rrugë të tjera në këtë fshat, pasi duke qenë që kemi qenë të detyruar për efekt të mungesës së rrjetit ujësielësit. Tashmë që rrjeti i ri ujësielësit ka përfunduar, ne kemi filluar procedurën e zbatimit të asfaltimit të rrugëve të brendshme, jo vetëm në këtë fshat, por edhe në fshatra të tjerë. Në këtë moment që po flasim, bashkia me fondet e saj po prokuron 15 rrugë të tjera, pothuajse në gjithë territorin e bashkisë, që i bashkingjiten projektit të parë të asfaltimit të rrugëve për vitin 2026, që në total shkojnë rreth 25 rrugë, të cilat jemi munduar të kapim pjesën më të madhe të komuniteteve tona, ku ka probleme, ku ka popullsi më të madhe, edhe ku efekti është i menjëhershëm. Nga ana tjetër, kryeplaku i fshatit Zvezë shpreh se asfaltimi i rrugëve zgjidh një shqetësim që banorët e kishin ngritur prej vitesh. Ai thekson se gjendja e amortizuar e rrugëve kishte vështirësuar qarkullimin, sidomos gjatë stinës së reshjeve, ndërsa tashmë investimi pritet të përmirësojë ndjeshëm jetën e komunitetit. Dash për punën e zjarreve, një zjarr fikse nuk mund të futesh në këtë rrugë. Rrugët e keqe të ngushta kanë qenë, të pashtruara, kishin vërtet problem. Balë të mbytesh gjithë lagja komplet, gjithë fshati. Tani që po shtrohen, jeni të kënaqur? Shumë të kënaqur, daç për ujin e pishëm, daç për ujërat e zeza që ushtrohen dhe ujërat e zeza po bëhen. Kur do bëhen, po ushtroa tuba po bëhet asfalt. Ujërat e zeza po ashtu, uji i pishëm është gati drejt përfundimit dhe deri tani jemi shumë të kënaqur. Banorët e fshatit e kanë mirëpritur nisjen e punimeve, duke e konsideruar atë një investim të domosdoshëm për përmirësimin e infrastrukturës lokale.